Ajo që kam dëgju sot është alarmante dhe tragjike, e turpshme dhe bezishme. Këta nuk kanë ma, nuk pinë me ujë, por është alarmante që kam frikë se kërkon thirrje për derdhje gjaku. Dëgjoni se çfarë ka ndodhur, vëllezër e motra. Në qoftë se këta janë të vërteta, se unë po i dëgjoj nëpër YouTube dhe nuk e di nëse janë të vërteta. Edi Rama, që është kryeministër i vendit, i pari i qeverisë shqiptare, që ka shpreh, është ka thonë që unë mund të nxjerr 500.000 protestues kundër protestuesve, edhe këto me galamanët e medias, këto idiotët, se kemi një popull që ka prodhuar një stres intelektuale nga më të fllihshmet dhe më të përshtatshmet në botë, e kanë trumpetu që Edi Rama i përgjigjet protestuesve dham për dham. A e kuptoni ju mër idiot se çfarë po flisni? A e kuptoni ju mër idiot se çfarë lomotisni? Nuk guxon kryetari i një shteti, nuk guxon qeveria një shteti të thrasë protesta qeveritare për të shujt protestat e popullit. Nuk guxon kjo në botë. Mundet që simpatizantët e Edi Ramës apo të qeverisë shkërdhat që ka Shqipëria të ngrihen vetë në protest, mundet, sa kohë që mes tyre nuk ka punonjës të qeverisë, sa kohë që nuk kanë në punës në për administrata, se pastaj kjo bëhet një lloj dhune shtetërore, një apartheid civil i kriminalëve që kërkojnë derdhje gjaku, tu qiet nona si qeverisë të merr. Kjo kërkon pastaj bomba, kjo kërkon të qish nonën, të hapësh zorët çdo lloj në punë si qeveritar, çdo lloj punëtori që merr rrogë shteti, në qoftë se del në protest, nuk është popull, i duhet qinona, duhen vra, duhen heq zvarr. Është turpshme që të dalë kryeministri i një vendi dhe të thotë që do të ngrej protestat 800.000 që më kanë dhënë vota kundër këtyre votuesve. Këto janë demokrat. Votuesit ty të kanë votu që mos mor votë Sali Berisha, më shkërdhat, por jo që të bosh ti pazare me pronat e popullit. Ato që kanë dalë në protesta nuk janë të Sali Berishës, por janë kundër teje edhe Sales u qif dhe renonën të dyve. Popull shqiptar, ju keni ca langaraq, ca mjera në për media, në qoftë se kryeministri i qeverisë bën thirrje të nxjerr njerëz në protestë që snon në botë, atëherë ai ka bërë thirrje për dhunë që i duhet qinona, justifikohet pasaj. E në qoftë se ato që marrin rroga shteti, rrogat nga takset e juja populli im, edhe dalin në protestë kundër protestës së popullit, atyre u duhet qinona, se ato janë armiq që po abuzojnë me pronën tuaj, me paren tuaj, me detyrat tuaj që paguan nga lekët e juaj me shtyp juve. Kjo është thirrje për gjakderdhje. Unë nuk du gjakderdhje, po në qoftë se ky krysh shkërdhat ka thonë që do të ngrej unë 300 protesta kundër protestuesve, atëherë kjo është thirrje për të qinonën atij dhe kushdo që i vjen mbrapa atij. Ti fusi hunin në bëllë se Saddam Husseinit ja boni rakian në qoftë se ky ka bërë këtë thirrje. E dyta, gjonët alarmike. Ky krysh kurve ka shku sot në atë fshat, e harova emrin, Zeçishtër, dhe unë dëgjova fjalën e tij në YouTube. Nuk ka turp më të madh. Ky është një ignorant, ky është një idiot, edhe ky përfiton se ka idiot nëpër mediat shqiptare që duhet ngrihen kom për të mbrojtur interesat e popullit dhe jo lakejt. Mizët e kalit që urrinë në bishtë në bëth, kalit dhe mbrojnë ata që janë në qeveri. Nuk guxon ky kryshkurve ti thot qytetarëve të atij fshati se pronat e juaja janë prona private, edhe duhet zillen gjyq, edhe zhvillimi duhet me lava jo, ndërtimi duhet vazhdoj. O shkërdhat,
Në qoftë se do zgjidhet gjyq, do të thotë që punimet ndalojnë deri kur gjyqi të përfundoj. Po ti nuk mund të thoshe dhe i thoshte këtyre qytetarëve merrni certifikatat, ti mor nga shkardhatet e tuja në përpronat, që quhen këto arkivat e tuja, e çka janë këto? Nuk është kjo zgjidhje populli im. Pra pronën private nuk mundet një klysh kurve, një shkardhat si Edi Rama dhe Sali Berisha, t'ja morë në shtetësve shqiptar, pronën e ti, e t'ja falin në shtetësve të huj, kur çdo qofshin ato shkardhata që fusin parat në xhep këtyre haleve. Një, e dyta, a i thot që Sazanin nuk keni punë, jo se është puna e shtetit. Puna e shtetit nuk të ka vu ty kush në qeveri me shit pronat e shtetit, se shteti nuk është joti, mor klysh, ti je një shërbetor i qeverisë dhe i shtetit. Ty të kemi zgjedh, ti shërbesh mor shërbetor, mor të qif deri nonën, se nuk do thot ti jesh kryeministër, i je mbi të tjerët, po je për të shërby mor shkardhat, ti shërbesh popullit. Je shërbetore, jo të vjedhësh pronën e shtetit pa transparency, pa e ditë në shtetësit e ti, se si u morë, ku u morë, pse jepet, sa jepet, me çfarë përfitimit je japër. Ka ardhë koha vlesër e motra, nuk është më koha për paqe, për protesta paqësore me këtë kriminal. I duhet qinona dhe duhet e vrisni e të ta hiqni zvarë, në qoftë sa i flet me këtë arrogancë, e sidomos po të ketë thonë me gjithën që do të ngrej në protesta 800.000 kundër jush, do të ngrej kështë shkardhata, punojnësit që i pagun me pare të juja. Vlezër e motra, ka ardhë koha t'ja qinin onën, të vrisni këtë shkardhat, se kjo është kriminal, si që është dhe Sali Berisha, t'ju akpusni kokët e dyve shkardhatave sa bëj gjoka, jo për shtet.